Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 në Lucern dhe japim sim online në matematikë. Kem ditën e hënë 19 prill, provimi maturës diferenciali. Dhe duim me kalkulu derivatën në mënyrën indirekte duke e rishkru funksionin tonë në 2x minus 2 multiplikuar me 3x në katror në fuqin minus 1. Dhe, kem këto funksioni parë, e përdorim këto në reglën e produktit që i bjen. Derivati funksionit e parë i bjen 2 multiplikuar me funksionin e dytë, 3x katror në fuqi minus 1, plus funksionin e parë, 2x minus 2, multiplikuar me derivatin e funksionit e dytë, minus 1, multiplikuar me 3x në katror në fuqin minus 2, multiplikuar me derivatin e brendshëm. Në derivatin nga 3x katror është 6x. Ja dhe me ka që kemë kryjtë tjërë. E rishkrym këtë në këtë formë. 2 pjestu për 3x në 4 orë. Dhe pas ta e kemë këtu. Minus, minus ne, shkrym këtu minus. 6x multiplikuar me 2x minus 2, në klapa, pjestuar për 3x katror në katror. Dhe tani, i rishkrym këto terme, në apo i rishkrym posht 2 pjestu për 3x në katror minus 6x multiplikuar me 2x është 12x katror plus 12x po, pjestuar për 9x në fuqin e 4-t. Dhe, në këtë termin e parë e zgjerojmë nga 3x katror në 9x në fuqin e 4-t që i bjen. Të kalkulojmë, 2 pjestu për 3x katror, multiplikuar me 3x katror, pjestu për 3x katror. Ja kem drejt të procedojmë në këtë njërë, sepse nëse largujmë këtë, këthejmë të kërës, do të thotë të aje elementi me hërshë. Minus 12x në katror, plus 12x, pjestu për 9x në fuqin e 4-t, dhe kjo është 3 x 9, x katror multiplikuar me x katror i bën x. X katror multiplikuar me x katror është barazi x në fuqin e 2 plus 2 apo x në fuqin e 4. Dhe kjo është 9 multiplikuar me x në fuqin e 4 dhe në altë kem 2 r 3, 6x katror minus 12x katror plus 12x pjestu për 9, multiplikuar me x në fuqin e 4. I bashkojmë këtu termë, dhe kjo rezulton e 6x katror minus 12x katror, plus 12x, pjestuar për 9x në fuqin e 4. Dhe këtë termë njojmë nga një lekcion më herët, këtu, e shojmë se kem drejt, po vazhdoj ka këtu në altë. E pra, pjestojmë në altë poshtë me 3, këtu është 2, këtu është 4 dhe këtu
4 gjithashtu. 3. Pastaj edhe kjo rezulton në 2x në katror minus 4x në katror plus 4x pjestuar për 3x në fuqinë e 4. Dhe pastaj ja e shohim këtu 2x në katror minus 4x në katror është thjesht minus 2x në katror. E rishkruajmë këtë termësi. 4x minus 2x në katror pjestuar për 3x në fuqinë e 4. Pastaj e pjestojmë me x po nalt të poshtë. Dhe kjo rezulton në 4 minus 2x pjestuar për 3x në fuqinë e 3. Dhe me këtë kemi dalë këtu të rezultati a i njëjtë si në leksionin e kaluar.